Një ngjarje rënd ka tronditur Shkodrën mbrëmjen e së hënës ku një lloj pokeri mesmish ka degeneruar në një masakër të vërtet, ku 2 persona janë vrarë dhe 4 të tjerë kanë mbetur të plagosur në një lokal në Dajç. Viktimat janë Arjet Saidi, 42 vjeç, dhe Gacalin Kopshti, 30 vjeç, ndërsa të plagosur kanë mbetur Alex Prendi, 42 vjeç, Ndok Marku, 35 vjeç, Vicens Kopshti, 22 vjeç, dhe Kitas Molla, 26 vjeç. Pas 15 orë kërkimesh, policia ka vënë në pranga autorin e vrasjes së dyfisht Miklovan Parubin, i cili ishte fshehur pranë banesës së tij dhe nuk ka bërë rezistencë. Çdo gjë ka ndodhur pas një debati gjatë lojës së pokerit, ndërsa 33 vjeçari Parubi është çuar nga tavolina e lojës pas sherrit dhe është rikthyer pas disa minutash i armatosur me Kalashnikov. Dy viktimat nuk kanë qenë shenjesër e vrasjes, por mendohet se Parubi ka dashur të vrasë Ndok Markun pas debatit verbal me të. Pasi ka hyrë në lokal sipas dëshmitarve, u ka thënë të pranishmëve se do i vrasë të gjithë dhe në këtë moment ka qelluar me breshëri duke lënë të plagosur 4 persona. Në momentin e ngjarjes, në lokal ndodheshin mbi 10 persona. Autori ka tentuar të largohet nga lokali, por në katin e parë ka ndeshur pronarin Arjet Saiti, i cili ka ndërhyrë për t'i larguar armën nga dora, por është qelluar me breshëri dhe përpasoj ka humbur jetën menjëherë. I vdekur në vend ka mbetur edhe Gazalin Kopshti, i cili në ato momente sapo ishte kthyer nga peshkimi për takuar të vllajin që gjendej në lokal, por është kapur nga plumbat. Ton lekal. Ja ku më, ja ku më. Ai ka këtë më ton ta tani zgjem kanë. Ai ja njoft njëri me tjetrin? Ai ja njoft njëri me tjetrin? Po të dash asur. Të plagosurit janë dërguar me urgjencë në spitalin rajonal të Shkodrës, ku janë nënshtruar ndërhyrjeve kirurgjikale dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Sonte u paraqiten 4 persona të plagosur, për cilën u dha ndihmë dur. Gjendja aktualisht është e mirë, janë jashtë rrezikut për jetën. Miklovan Parubi njihet si një person problematik në zonë dhe përdorues i lëndëve narkotike. Shpeshherë ai kishte luhatje të mëdha emocionale dhe bën pjesë në kontingjentin kriminal të evidentuar nga policia. Sipas grupit hetimor, dy karikatorë kanë harxhuar 33 vjeçarin në masakrën e Dajçit, duke qelluar ndaj shokëve të tij. Familjet e viktimave kanë hapur dyert e mortit, ndërsa banorët e zonës shprehen të tronditur nga kjo ngjarje e rëndë.